Mirdita, Mirdita, dashur miq, takohemi së bashku këtë mesditë live me Pajgjurin këtu në Report TV, ku sot do të sjellim dy histori që vijnë nga qyteti i Elbasanit dhe nga qyteti i Vlorës. Do të jemi në kërkim të Artur Cars, dashur miq, i cili u zhduk përpara disa viteve nga qyteti i Elbasanit, si dhe historia Arjan Shabana, një 50 vjeçar nga Selenica e Vlorës, i cili humbi zhollë kontakti me familjen e tij mbrëmjen e 21 prillit, vetëm përpara 3 muajve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Arjan Shabana. I pasfaqe mua në studio jetë nëna dhe vllai. Por fillimisht do ndjekim një material për të mësuar historinë dhe rikthehemi në studio. Arjan Shabanaj nga Selenica e Vlorës rezulton ende i zhdukur prej 3 muajsh. Sipas familjarëve, 50 vjeçari u zhduk mbrëmjen e 21 prillit, ndërsa doli në shesh për të marrë pjesë në mitingun e Partisë Demokratike në Selenicë, duke ngritur dyshime të mëdha. Por Arjani nuk është hera e parë që largohet nga banesa pa lajmëruar, pas disa rasteve të tjera të përsëritura, kur ai shpesh përfundonte duke u strehuar tek të afërmit e tij në Tiranë. Por kësaj herë nuk ka gjurmë të tij në kryeqytet. Shokëve u kishte thënë se po nisej drejt qytetit të Vlorës, por më pas është dukur. Të pyetur nga familjarët as të afërmit e tij në Tiranë, të cilët Arjani vizitonte shpesh, nuk kanë asnjë informacion për të. Dëshmit flasin se Arjani është larguar drejt Vlorës me një makinë, por asnjë detaj më shumë, ndërsa me vete nuk ka patur asnjë mjet identiteti. Nëna e 50 vjeçarit, Tefta Shabanaj, me dëshpërim, ndërsa bën apel për ndihmë, thotë se i biri nuk ka patur konflikte me askënd. Ai ishte i divorcuar pak vite më parë, ndërsa ka punuar për 15 vite si shef kuzhine, por pak para se të zhdukej, kishte mbetur i papunë. Kërkesa e vazhdueshme e nënës për të gjetur të birin, sjell në studio të moshuarën, e cila bën sërish apel për ndihmë. Kjo është historia Arjan Shabana e dashumiq, kështu ka humbur zhollë kontakti me nënën, me vëllezrit, me gjithë familjarët e tij. Me mua në studio është zonja Tefta Shabana, i nëna e Arjanit. Përshëndetje dhe mirëserdhe zonja Tefta. Shërë gjëta. Është dhe vllai Astriti. Përshëndetje Astriti dhe mirëserdhe. Gjatë gjithë kësaj kohe kemi qenë në lidhje telefonike, bashkë në lidhje Skype, por sot ju kam në studio për të trajtuar gjatë historinë e djalit tuaj, zonja Tefta, me shpresën që ne mund të marrim ndonjë informacion. Edhe vdekur jo e gjallë. Dhe ju besoj, ju ka lodhur rruga nga Selenica. Besoj rrugë në këmë, në është bërë koka tymë. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Ju nuk keni qenë prezente fizikisht në studion e emisionit Pajgjum, vetëm për shkak të moshës dhe problemeve që ke dhe kishet pa mundur që të vije në studio, por ka qenë Astritja i që të ka shëqyruar sot. Ndërkohë do të anisim bashkë intervjistën pikërisht me datën 21 prill. Qëpër ka ndodhur me djalin tuaj në mbrëmjen e 21 prillit? Në datën 21 prill të ke qenë rëna jote, do vinë të zlurëzim bashkë të bënde mitingu në Selenicë. Dhe në thonë atje që do vinë në orën 9 të mëngjesit. Nuk herdi në orën 9 të mëngjesit, ashtu nesër në orën 9 të mëngjesit do vinë Lulzim Basha. Nuk herdi në 9, na lajmërojnë gjitoni aty, është babai i kryetarit të Partisë Demokratike. Po. Nuk vjen tani në orën 9, ai do vinë në 9 të darkës ta. E qartë. E po mirë. Unë vajta latë bëra vaksinën e dytë, se të parën e kësha bërë. E bëra të dytë, erda. Erda dhe kështë edhur Arjani, fjerëza për të bërë për drekë. Tha mu erë dhe nëna erë dhe, tha mu asë, të mora asë lëngë, së të ranë e parë, mori, një dyshishe, bërë ronice, mori, këshua. Ska gjë Arjani, e tak, tak, a isë, majdi mori pak mi shpule, e bërja, tjesë si, e bënda a i, edhe erdi ma pruri mua, kur i bërë të keqe nëna, dhe shumë nga unë edhe u qetsova. Herdi në bazë ditja, më tha mua, o nëna më tha mua, që të hash për darë këti, tha, se vetëm për mua me ndonëte. I tha shumë, nuk do të bëjnë nëna, tha shumë, shesh me i qikos këshu. Të hasht ti ta ke bërë vaksinën, po nuk dua në darke, ti thash në Arjan, mos me ndo për mua. Si kujdesa i dhe për jo. A i për mua. Si kemi jetuar bashkë. Qartë mua. Po, po Astrid. A i ma binte tabakan, ma o sultanesh, të është ma ngreu të hasht bukë. Me tabakan, ma binte në dhomë, me binte dhe shishit me ujë, me kondicioner, me qarë, a i më rritë në nuse mua. E qartë. Edhe, ishte shumë i lidhu, shumë fare, ka fëmi, po jo si a i. Edhe, më tha mua, që dhe, o, ti ke qenë mami, se pati ditë lindje, mbushi 50 vjeç. Nuk dua të jetoj më, të mbusha 50. Kur e kishte ditë lindje? Shumë e mërzitur në jetë, 13 prill. Në 13 prill, mbushi 50 vjeç. Në 13 prill, mbushi 50 vjeç. Erdi ky. I tha shumë, mos hajde Astrice, nuk i bëmi, nuk jam për 50 vjetorin. Në datë 27 mars, bëri ditë lindje në djali Arjani.
Unë se mora vesh, a i kështë e bërë tortë natën. Për djalin, pasi duhet të theksuar që Arjan ishte divorcuar. Po, po. I divorcuar, po, ka djalin 24 vjeç. Babaj një djalin. Babaj ka djalin të martuar me korçare një talia. E ka të rritur, e qartë, po. Kishë bërë tortë kjo natën, kishim pulle, kishë qua pulle në hedhe, u ngrita në mjesën. Kishë gatuar gjithë natën, kishë bërë përgatitit? Kishë e bërë dhe shtroj të avolin në avlit, kishë në najote, mori dhe gota. Për djalin e ti? Për djalin e ti. Djalin është 20 vjeç. 27 mars, djalin bushë 21 vjeç. 21 vjeç. Kishë kontakte me djalin? Nuk kishë tani kote fundit. Ndoshta shkëputja që ka pasur kontaktet me djalin e ka bërë që dhe ta përjetoj këtë gjë. E përjeton dhe jashtë mas, e bëri tavolinën këtë dhe i qoj që gjitha mori jenë në minibar, mori godat të verdat, na më të mirat, i qoj i thashën në Arjan, nuk përtove, të keqen në naj, i thashën në veke për, si do përtojmë, thamë, os përtoj për botën, ja për djalin tim, e shtroj tavolinën, kishe i qik djela atje dhe mua, morim qoj qadrën, ke bërë këtu, i thashën vise, Lenica, taj do hash. Po që i dhe një peshk me krip, e kishë pru kastilat për mua ku vajtin Velipoj, vajtin reguloj restorantin atje. Ne se urim të dy atje, fa ngërëpim, i hoqë ato, i bëri, do i lajun anët, të mos zurë me dorëti. Unë do shtrijem të ashtu bëjë qatë dorësh. Në datën 13 prill, kishtë ditë lindje në tia. Dhe nuk e festoj të tia. Ju e festuam. E festuat? E festuat, unë i tash këtia mos hajde i tash, unë se nuk jo festuat. Jo, flasë për ditëlinjen e djalit. E festuat, e bërit i madhe ditëlinjen e djalit. E bashkë me këtë, jo, vetëm me nënën. I cili ishte ngritur vonë. Natën, kjo i dita një historinë, se unë rinë në vlorë. Unë rita në mëgjes, kështë e bërë tortën, po unë kam lullë në avdhe, kam me shumë lullë avdhe, se që mëndë për ato qëketa lullë, dhe bludet kuqe, e kësh marrë dhe bludet, e kështë e qëndisur atë tortë në qatë të temë, e filmoj, e bëj, më tha mua, e nëzori, në natefta, mua, që e bëroj që më ndurë, thashë, më tha mua, e, unë e bëra, për të i the thashë që nuk bëj, e ashtu thashë, më tha, po, ja, në e se bëri pullë, kam sobë, në ato, të nverogjës, për janë me hellë ato, e qartë, gjashin mishë, që atere, e mori, kështë e po që pullë në hellë. Bëri përgatitjet për ditëlindjen, e qartë. Së përtoj farë. Ka qenë dhe astriti për ditëlindjen. Jo, astriti për ditëlindjen e vetë, për ditëlindjen e vetë. Jo, kjo që e djalit që e bëri. E djalit, po. Për të tijën, i them të tijën, mos hajde astrit, a shumë të keqen mami, se unë nuk ja bëj 50 vjetorin, se si bëjmë në kur është qiftë. Nuk ja bëjt a shumë. Ikë ma i këti të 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 vi, unë në thamë, unë një vlaka, më thakë të vi, kështë e mbushur qamë të kjusë, ishim qikla, edhe kjuna ekonomia, po. E kuptoj, edhe situata jo e mirë. Qatë të temë. Sepse edhe Arjan ishti pa punë kote, fëndit. 2 vjetë. 2 vjetë që nuk punon të. Vetëm e 120.000 lekë të mijatë. Po, me dërgohet e që pa ushqime në Greqia, ushqime. Sa atje s'japën asë ndima, asë më the, asë ta s'ka atje. E nese. Ta Po, se... Mishë, qëngji, pulla e... Gjitha ushimet, besoj për festën që do bonit. Por qartë të themu, për prezivitorin Arjanit. Morëm dhe vetë. Edhe kështë quar pullën, kjo që da bënte, si qedi kjo, tha, qoj kjo 4 copa mishë që legu. Po? Dhe unë tha, do bëj sutjash për ditë lindje. A ma dhe ti, sutjash do bëj, tha, bëri sutjash, dhe vazon e pare, hoj që për djalin e këti, që është në Turqi, për doktor djalin këtia. A vitin e dytë. I tha Claudio Gjargji, vetëm po vdigja, se unë do jabë gjakë për ty, do punoj Gjargji, që të qikoj ty doktor, se atë i patë me shkendës, ke për shkendës matematikë në Turqim, me dhjeta, edhe qupë, në qujë ka. Në vjenë mjerë. Edhe nuk i përqenë të ajo Arjanit. Gjargji të do në doktor, kjo e odi për doktor i doli. I qartë, por fokusohemi tek Arjani. Rasin pikërisht, ditën që a i mbushi 50 vjeç, dhe nuk ndihesh mirë. Qëfar ju ka komunikuar atë ditë? Nuk ndihesh mirë, mbushi vazor me sutjash e orë që i pratë. Djalë një shtrum të avolin, një orë që i telën me mishë legu, një orë që i telën me mishë pulle djalit. E qartë, qëfar ju tha ju vetë, Arjani? Ta nuk dua të ati i vinin më i të keqen nëna jote, shumë telefonata nga gjithë shtetët. Që e uronin? E uronin. Për ditë lindjen, po? Për dit Se po më vi shumë. Edhe kushe mërëte, në të lejtosh, nuk duat jetoj, më vajta 50 vjeç. Po
Pse fliste? Ashtu fliste, nuk e di, nuk bëm, ama i mbusha 50, u thosh, gjysëm shekulli, nuk dua më. Jo, e thoshte me, me i fjallet, e thoshte me... E thoshte me shakaj. Dhe i mërzitu, ishte i qitë. Po jo se, e kishte përjetuar... Jo, e thoshte me shumë, po që ishte i... I mërzitur. I mërzitur ishte se 2 vjetë pa punë. Arjan, i thoshte, i thoshte... Filoj edhe i dhim të krau me i fjall, kishte munges lënjira, se këshu nuk e ngrinde dot, nuk e përdojnë dot. Nuk dua më jetë. Unë e di qari që, e të shë qatë bënë orari, anë do të gjej mami, më një punë, më ku të më gjësë, mjef njëri, smet njëri dorë, si u e 200 mirë, muaj, ha unë nga pensioni, u të shpo unë pëse jetoj i gjallë. Kishim tëmë të vërtetën 2.000 euro në bankë, jo që me dhe i erdi fletë nga punë në Gjermania. A, që do në të shkonde në Gjermani? Vajti. Vajti, vajti, ku në njësë në Gjermani? Në Shkurt. Në Shkurt, të këti viti. Punoj në Velipojk, në Velipojk ishte një shok me familje, aji që punonte, dhe donte shumë Arjanin. Arjanin në Velipojk e mori të zezën, të gjithë. 4 muaj ati, aji e godit i kondicioneri që i mori krahun. I qartë, probleme në shëndetit. Ky shoku tani, punon, i këshiku në Turqi me gjithë familjen. Në Gjermani. Gjermani. Ati në Gjermani, kështë e parë ky, pronari, telefoni këtia pjatët e Arjanit. Dhe normalisht i kështë bërë ofertë pune. Kështë qiptarë kështë një bënë këto pjata, po kështë. Sëpse Arjani ishte një guzhënjer shumë i njërë. Dhe kështë punuar në lokalet më të mira në Shqipëri. Qartë u dhe në jugë, në bregdet. A i mësojnë në Itali. Po shumë që në migrant, Italika ka marë profesionin. Në France, në Spanjë, guzhënjere. Që nga Saranda me i fjallet e deri në... Ka punuar, e qartë, ka punuar në gjithë në Shqipërisë. Që të gjitha, që të gjitha, që të gjitha. Guzhina të gjitha të Shqipërisë. Që në i marë, i marë... Po thot ajo, jugu një dhe këtë. Po, po, e qartë, e kuptoj, zënjate. Nga Veriu në jug, le ta themi. Ka punuar në restorantet më të mira në vendit tonë. Në restorantet më të mira. Ndërko, po, i doli... Tani, e rdi kjo. Oferta që i bën... Po, i thot kjo, o Arjan, i thot. Po. Kam këtë pronarin, tu thot pa pjatat e tua dhe më tha thot që... I thot do të, e keno e kam. Të vikë, tu thot, do t'i bëj dhe dokumentat thot. Vetëm të vitet dhe të punonte në restorantin e ti. I tu e tha Arjani, i tha që po për punë e lekave nese, ato... Gjera që i zjodhë, dhe i bëjnë një mua beta atje. E shikojta në fotografia të unë, së më përqeu si njeri. U, Arjani, i tha shumë e këtë njëse ti, të keqër mami, i tha shumë nuk më përqeu si... Po që e do të bukur tim të muave, këshu si që... Ore, i tha shumë, po së më përqeu njeri, u nuk e... Do vete, nuk ma haman, nuk ma hamandja që të vishë, shtë veqë Arjan. Dhe unis, shkurtin e kivitit në Gjermani? Vajti i hoqë ato lekët atje, me la mua 200 euro, na ti kështi ma këto, dhe iku. Iku, dhe iku me avion nga Stamboli. I qartë. U vetë atje, në kim të Gjermanisë. I qartë, po? Në kim. Që ndodhi? Ishte në mes të pyllit lokali, mes pyllit, thonë. Vajta atje, tha, vinë pronari, tha, më thot, tha, lokali ishte fushta, mund t'ishin 300 veta, 400 veta, tha. I qartë. Më tha, tha, ja, ku e ke, do t'a filosh punë në orën 8, dhe do t'a leqë kur i bjetë 12 orë. A që lokali ishte turk. 8 me 8. Ishte turk. Pronarët ishin turk, që i qartë. Pronarët ishte turk. Ishte turk, tha, do punosh 12 orë. Këtu. Mirë zotri, i thasht, tha. Dhe, sa do maja pëshrogën? 1.000 euro. Këtë e dhomën lartë, kështë në dhomën da paguash 400 euro, do mash 600 euro. I qarë, dhe është këtë dhe... Miru pafshim i kështë në Arjani. Miru pafshim, farim do, do flësone i kështë në dhe nese që mjes do iki. Unë ma në Shqipëri 2.500 euro kështë në. Jo të rri unë këtu për 600 euro. I qarë, të kuptova. Të nesërme... Pra kështë edhe shkaku që nuk në ti gjatë në Gjermani. Të nesërme, unë grita që mjes ta pronari këshikur, mora atë taksi që kështë ardhur, në telefon. Dhe unë ishte... Dhe vajta preva bilet, jo, mora preva bilet për në Spanjë. Dhe erdi në Shqipëri. Preva bilet për në Spanjë, ta. Në Spanjë me vinë 2 Gjermanë, më thonë, ta duhet presh në Shqipëria, mi ikë dhe 400 euro të kotë, ta. E qartë e kuptonë. Zënja të i sërën me detaj e mirë bënë, realisht, por që... Erdi pasaj që ande, ishte ko virusi mojtë keqe në shkur të jedi që... E qartë. I thash mos, kuj ishte këthyr të kuj se kishë umur dhe telefoni. Dhe kishme të patë edhe vete kuj jep një telefon të prishur. Ate që kishte ishë kërët. E qartë, pra telefonin e fundit... Me këtë telefon... Me këtë telefon është larguar. Po, po. Ta një erdi aty që në shkurt edhe si u bë kjo punë që bëri dhe ditlindjen e tia. Po. Bas ditlindjes pasa erdi kjo atë natë që do venim...
Dhe këtu ndalemi, të 21 prilli, se kjo është më rëndësishme. 21 prilli. Po ditën që ai humb kontaktet me ju. Po. 21 prilli. Ishte i mërzitur. Nuk e di, nuk e di. Ishte i mërzitur si çdo ditë apo atë ditë? Jo, po ishte ai thoshte vajti në Velipoj. E mori këy Velipojs. Arjani tha do vishtëm rregullosh lokalin. Nuk kam kraj, tha ore, ku më çoni? Vetëm të më rregullosh lokalin, i tha. Ku do çohet frigoriferi, ku do çohet coba, se ja prist. Unë kam nënën, tha, i kam frikë marë zënë nënën i virus, mere nënën me vete, i tha aji. E mora, unë të keqe nënë au gëndësi, të gëndësi, që nuk vjen do të nënë, ta shumë se s'kam i lache, do të qoj unë në Tiranë, tha aji. Të vizitojës, ta të mashë, haman me të sanar, janë e duham si vlajnë tënë, ta nënë ajo në të ta që, unë sa duar janë, nësë duaj u që u kam djenë. E kuptoj? Vajtë janë, janë, ndë një 4 ditë, i regulloj gushin, ati kështë bërë dhe i dasëm. O? Erdi qanë, ja. E po mirë, më tha mua më ka dhënë këto lekë, ti kishte dhënë ai për. E çfarë, për punën që kishte bër? Erdhi e qande, më tha mua, nëna më tha mua, nuk vete do, më në Velipoj nuk vete mos më, jo të keqë nëna i thashë, nuk as unë nuk. Se nuk mundesh më. Se nuk vete. Shkak se kishte problem. Do di gan, më tha. Nuk jam. E qartë. Më mori zoti krau, më tha, më mori dhe mua. Ishte shumë e mërzitu vetëm nga krau. Vetëm nga krau që kishte, kishte shkuar në mjek, kishte vizituar? Po, po, po. Çfarë problemi? Bëri dhe gjilpëra. Në Tiranë këtu era manxorancën, e çaj thon asaj se si të ndodhte. Bëri gjilpëra në krau. Bëri gjilpëra. Bëri 5 gjilpëra këtu në supe, me krip, çfarë i thoshin doktorat bënte ai? Por asnjë rezultat. Asnjë rezultat. Vujti dhe na veshi shumë, nëse ky e di. E qartë, probleme me shëndetit që ka patur Arjan. Ishte shumë problem me shëndetit. Ndërkohë në datën 21 prill, zonja Tefta. 21 prill tash u ngritëm edhe do vi në mëngjes nuk erdhi, erdhi në orën 9 të darkës. Në darkës, po. Për i ky, më tha mua ç'a do bëjmë? Thash, kishte pru ky kuti me qofte. Po le ti bën ato. Ka qofte të keqe mami, bëi thash unë për dark, sa mendonte për mua i mori i bëri ato i poqi. Do të tregoj që ai kujdesej shumë realisht. Jo, i poqi ato qofte të tëra në tost. I poqë, i bëri me vajullir, i poqë, më tha mua, pes ti, pes unë. U, unë tha pes i të shumë dhe dhe me të shumë 20, jo të keqe në natë dy dua, në natë ashtu t'ja atë ngrota dhe bom. Mbush i pjatën me maj, të kur i dhe një vezë, më tha mua, e qartë. Kushe të shumë, e kur. Mori, i mbuloj me letra alumini, qoj dhe dy feta bukmitë, dhe unë tha do t'i hakur të vidhë. Pra që... Nuk është ngri asë bukë të keqe në E ka lënë ushimin e la pjatën në shtëpi që do të thot ai nuk është larguar nga shtëpia dhe s'do këte jo, ima. E mbuloj... Dhe veshur, nuk ishte veshur ta më... Dhe gjo këte rovë batë më, gjo mirë. Po. E mbuloj me letra alumin, hëngri kaqë bukë... Dhe pas buk, mitingu do vinde që të konsumon të darka. Hëngri kaqë bukë me një qofte dhe gjusë në vezë, se të tjera ti mbuloj, do t'i hakur të vitha. Vajti brënda dhe u veshë, ishte në qiki pamshëm, a ishte i pamshëm. Veshë brënda, po jo me kostum gri, vesh i këmish gri, gjaket gri, po? Pantalona gri, po ndryshe në njëra tjetra. Po? Ishte bërë bajë, kur doli kësi ata ministrat, o në namë tha mua, po ti të shumë do bësh parje një të shumë, po që në një veshur ashtu të shumë, ti u bërë të them dhe vërtet me i mina i që do vijë. Në tha mua, tha, jo, jo, do vete do gjishëm, tha mirë, do vishëm e sportive. Pa i ti të keqe nëna, jo, te vesh një partuta të grisura këtu. E qartë. Veshë një bluzë. Sportive? Edhe një gjaket atlas të zezë, të hollë. Oh. Dridësh atje në pazar. Se ka rënë një vesë qi atë natë. Qe i qik ftot atë natë. Nëse. Dhe në orën 21 ju dilni. Mua, ti iki gjusë more me përpara, më tha mua. Iki, tha shumë. Si aprishe, ikë. Me kë është takuar? Keni marrë vesh informacion, sepse ka dalë gjusë more para se ju të shkoni dhe të fillon të mitingu. Kishi 3.000 lekë të tëra në tavolin. Unë, ato që kam shkrujtu, atje nuk i ato them. Po. Më tha mua, të marrë 1.000 lekë, o ma të futem, të lokali një shoku. Se vjen tur, meri të 3.000, të keqen, mami, ta shumë futi këtu në gjithë. Pra, nuk ka patu para me vete, përveç atyre 3.000 lekë të vjetra. Pa, ato ishin tëra në shpitë, ma një milek të mua. Kur vajtëm nevej, ne vajtëm në orën 10, sa i erdi në 11 e gjusën, 11 e 20. Të darkës, e qartë, po? Vajtëm atje, ne kjo ishte në përpazar me telefon në dorë. Vajtëm e tre nëna e kryetarit Partisë Demokratike, po? Një gjitonja ime, edhe unë, edhe një gjitonja tjetër. Edhe gjitonë, vajtëm në atje, e në priti duke qeshur këj. Hajde ta buni të tri aratë, katër aratë, atë u filmoj. Na filmoj, aty ishte shatër vani me ujë. E qartë. Na filmoj dhe qeshte. E unë u ullë atje, se sërja do më bjesh në shatër vani, më tha mua dhe së të ngrët e do të tha. Se a shumë ke bërë mua ati, thashën, ti ki mami, thashën, se jam së morë, thashën, jam me tension, më shtipi udra mua, limone, ilacet e... Qështë do i kështim, thamua, vetët ma një suha.
Nuk u vete. Brite, brodi, brodi herdi aty. Po më putë e duhet më, po le marë këtu, në shita shumë, qa po më vjenë në rëndë. Shësi? Të keqen, do të hatë gjallë, më tha mua. Do të hatë dhe gjallë, më isë nuk duroj do të një minutë për ty, abë. Mirë, mirë, i ta shumë, po e disi ishë puna. Pra ka shenë një lidhje ngushtë me steje edhe atë punë më kishë, Arianit. Atë punë. E mi nese, brodhi prapë, erdi prapë, më tha mua, o ma takova guzhinjerin, tha, e të gjoj dhe kjo tjetra, takova guzhinjerin, unë si shem i në mëndja, se shem për vaksinën e, pangrën e, tensionin në maj, e radio atje në maj, vu. I qartë, e kuptuar. Nuk e pyet atë cili guzhinjer. Pra, të ka thënë që ka takuar guzhinjerin, po se kë... Pa, i tem, takuar guzhinjerin e lanzës të mos, tjetër se aje... A të mendoni? A të mendoj unë. Po? Se pyeta, o, Arjana, i tha, një të kapur më bëri mes pazajt, mua ta edhe më puthi ta më qjevë, ta më puthi ta. E qartë? Me po mirë, si të sundjeva gjohën, mirë o mirë të shumë. Më tha mua, piva sukon, tha, nuk mi mori lekta, i këtu i kam 3.000 lekta, ta. O, mirë të shumë, i pi prapë. Do marë mami të shumë, se kate më ka një shoqë. E mirë, shumë, pra, a i ka qenë korekt dhe kujdese shumë për jo. Pra duket mënyrës si po të regonë në zënja të ta gjithë detajet e mundshme. Po nuk, ja, djarë ka me këtun, po a i ishte është... Normal, ka një tua i bashkë, normalisht a i është kujdesur. A i ishte edhe për të tjerët. Mirë, mirë, ne po plasim për rastin... Ishte shumë i dashu, shumë i afro, shumë... Ndërko, qëfar ndodhi atë mbrëmje? Edhe... Brodi prapë, brodi prapë, herdi prapë aty të mua. Më tha mua, shikon, gjithë ta njështë si që janë këtu, tha. Ati ishte dy një, e, shumë më vinë në traget, mua, tha. Se punon të në traget, a i... Vëzhënje. Brit zivlorë. Po, e qartë. Po? Një vit, 6 muaj, ata e meni, kur kishin a, a i do vendë ati. Një mua më vinë, më tha mua, një vi veta, një herë, shi, tha. Ja bëju në arë, ja në ziu, qështë do të jam shbukë. E pos delë mreku me kolaj, ta shumë. Jam të mos, sa këti këtu ta këshu vinë mua njëherë, si ta shofera e ma une, ta e më të... Për të marë ushqimin. E, për të marë ushqimin. Dhe unë i drekoj, shdo se lenicar që vente, që i këtë tuti, a i do ushtron të tavolin. Së kish njeri, do ujepte dhe gjira me vete. E qartë, e kuftoj. Shumë i të keqe nëma. Ndërko, ju këtë të shtëpi? Tani, jo, tani, na vjen lurëzim basha në orën 11, e 10, 11 e 10. Këtë i kishte dalë për para. Po? Më thonë dy, ka një serjur aja tje, Arjani tha, ishte edhe një shok tjetër, doli ta i doli për para dhe u tha atyre bodyguardet, më lini të atakoj, kishtëm, zotin Lulxhim Basha. Të atakoj se kam një diqka për t'i thënë, kishtëm, jam një djali të përndjekurit politik shumë i vuajtur, kishtëm. Po? Dhe zotin Lulxhim erdi në një selenit shumë të vuajtur, kishtëm, më lini. E kishin lënë ata, dhe kur vjen lartë, po? I kishe dhu dorën në qafë Lulxhimi, këtu, Arianit, këte ishte Bujar Leskaj. Në fushatën përmbyllëse, në 21 prillit. Po, 21 prillit. E qartë. Këte ishte Bujar Leskaj, një krat tjetër dhe Ariani në mes. Po, që fa ndodhë më pas? Kur i pash unë në tura unë, aty të e tribuna. E qartë. Më ndoj që më bodyguardët mua. Lere, lere, tha i Lulxhimi, se i thanë që është mamaj Arianit. Po. Më vajta dhe unë atje. Edhe më atje në tribun, hipilat Lulxhimi, tha ato peslafe. Po. Po pak në cika, baroi... Baroi mitingu. Në kohën që zbriti Lulxhim Basha, po? Kjo zbriti, kjo më tha mua kjo që fjalla e fundit e tia, më tha mua, o në na, më tha mua, bak, te nga ishte shpia jonë. Unë e kësha shpinë 2 minuta larkë. E qartë, ishe shumë afer, po? 2 minuta e bëja ti, unë më ta bëja 3. Bak, te im tha mua se do të shtipi njerëzit këtejta, nga iku Lulxhimi për qeri për në vlorë. Dhe për vetet keqe në najote me këtë syrin e djatë, e shoqirova, goja më mbyllë, Kjoj brodhi aqë me vrapë, si kur do vendet merte një makinë me flori. Brodhi me vrapë, në mes të turmës, me vrapë edhe... Dhe u shduk. Në shti unë i ka erda me këta gjitonët. Me këta gjitonët. Ti u këtëve në shtëpi. Pasë varu në mitingu, ti vetëm pa komunikon me djalin. Moj, po kjo, bashkë ishim atje, unë erda me... Më thotë mojnë gjitonë, po, i ta shonë... Po vjerë, më se përzia do t'i tashu, sa ju futë të turu, më fridja do t'i. Vinë në shpi unë, a i gjitoni, shoqirojat gjitonë e tjetëre, e bajta, hapa portën unë. Hapa portën, bajta brënda, po kësha veshu e si palto të madhe, po e hola, jo se ishte fëtët. E qartë, e kuptoj. Bajta brënda unë u gjesha edhe,
ajta u futa në krevat vete, unë sa vete në krevat. E merë në telefon? E marë në telefon. Raz zilja 5-6 erë, edhe një të mbyllur u baj, së mandë telefonit tja, se nuk bëndë telefonit. E qartë, a i telefon ishte i prishur, fike, ishte i prishur, e mandë të rditë në ajem, a i e mandë me karikus. Karikim, e qartë, nuk bandë karikim. U falë telefoni, fa të shumë, që ma falë telefoni, mua më dukë si kur ja mori njëri nga dora. A shumë... Pra, nuk e ngriti askush telefonin, apo ranë zile dhe dikush e mbylli? Ranë zile dhe mua më dukë si kur... Dikush e mbylli? Dikush e mbylli. Po? Edhe e mora prapë, e mora prapë së ramë a telefonin. Telefoni ishte i fikur? Nuk ramë. Por e ke marë për herë të dytë? Rëtë shfar ore e keni marë? Ora 12 e gjusë. 12 e gjusë. Po sa herë da, më nami tivu. 12 e gjusë, po me di që keni që në shtëpi. Po. Një të ngritur u bëra, dhe vesha... U trombe. U ngrita, më si kur më... U ngrita, dhe... Vesha roba që mba në shpi tuta, që mba në shpi, një triket të trash, edhe shkopi në dorë, edhe ika. Bylla portë, ika. Kur vete në pazar, gjamë gjithë pazari. Normalisht, sepse... Ishte njeri, ishte vetëm kryetari Partisë Demokratike i Selenicës. Po, i cili e njifte djalin tuaj, normalisht. E kemi gjiton. E keni dhe gjiton, po? Po, pa i vjen ditë për... E kemi gjiton, gjithë. E qarë? Ishte aji dhe dy shokë të tia. Herdë këta, odë në atë, për të shkërë kërë në shikë këtu. Ta shumë këtu këtu, o birë. I këta se ta gjimë në Arjani këta. Po pëse ta gjeni ju të shumë Arjani e s'ka telefon, e kam bëllu telefon. Merë këta, bëllu telefoni. A, ty, i ki vete atjet e ka do zgjidhësht e puteta i. Së nuk u zgjodhë. Po? Arjani shkëron të për të. Që është djali mirë, ka minirë në Selenicës a i. është djali mirë, po ushqen, po mba njerëzit me bukë. Po? është djali Selenice. E qartë? Ashtu, fliste edhe për një shok tjetër. Fliste koni pikrisht e ky person, për të pjëtu për djali. Ama ku shkron të Arjani, mojtë keqen, si ku shkron të një deputet. Nuk jo mërë të... Ka që një përgatitur, e qabë? Më ishte i zgjuar, qaj me 8 klasës Arjani, po ka, kishtë... Ishte i zgjuar me motri, ishte, kjo atë që kishtë dhe... Më thosh më orënë në ajde të gjo që kam shkrojtur. Po për parës të më thosh qëfar kështë shkrojtur, më tërgoj historinë. Ti pasi takove kuretarin e Partisë Demokratike të Selenicës dhe të ta shko në shtëpi, zë ta gjimë në Arjani, ti ku shkove? Nuk shko, thashon ka shtëpi për mua, sonde ka shtëpi për mua, mu sonde thashon nuk kiki për pa djalin. A ty takove ishte polici që rrinë për pazar. E qartë. Ja rova me qaj, thashon të keqe nëna. Se dyshoj, thashon, po deshe, merë 129 ose merë thashon shefin e krimeve të. Të gjithë thashon të dalën makinave të për para se unë dyshoj për gjithë keqe. Qëfar dyshove ti? Dyshoja, sigur ma vranë djalin, aja të dyshova. Pas mitingu të Partisë Demokratike, pas mitingu të Partisë Demokratike, atë me ndonë. Po, kush mund të avëriste djalin tua? Aja ka pasur konflikte djalin tua? Konflikte s'kemi në mojtive, ne edhi, ta dje ti ku flët djalin me port hapura dhe rëbardhe, ti bë djalin se... Qëse dyshove direk se dikush mund të kështë vrarat e mbrëmje? Po dyshove vetëm nga këto, jo ti e me Partinë Socialiste, unë jam e Partinë Demokratike. Po për që do të dyshoja unë? Asi gjë tjetër. Po? Me thesh unë situata e vështiro, vla. I thema ti policit, tu këtu, a e djari ti më tha. 50 vjeqë, i më tha, këmë 50 vjeqë ti tha. I këmë e dhe se ishte 50 vjeqë. Për mua është 2 vjeqë, për shumë. Për mua është 2 vjeqë, po këtu. Normalisht, në momenti që telefoni delifikur i djalit, djali nuk thejet në shpi dhe sot kanë kaluar 3 muaj dhe nuk dhjeta asgjë normalisht që ju dhe nga bëni denoncimin. I thashun, prit, i thashun, re, jenë vetët i thashun apo jo. Merin telefon, po temi thashun se unë nuk do të ndaje më mirë, do nuk ndaje që mirë me mua, i thashun, se së më bje mirë kjo mua betë. Më tha mua, për 24 orë më tha mua, ikë, mirë i thashun, ne ishe. A ty dhe vetë atje ku do zgjidhë është kuj deputeti. Zunja Tefta, për para se të vazhdojmë bisetën bashkë dhe në tërgosh pikrisht e ky personi cili kishte kandiduar për Partinë Demokratike, pikrisht në zgjedhjet që lam, më lejo të japë reklama dhe më pas do rikthehemi në studio, pasi do më tregosh edhe dyshimet që ti ke, pse dyshon, pse pikrisht do t'a vrisni dhe kush janë personat që mund t'a kryeni këtë krim nëse ju keni dyshime kaq të rënda realisht për djalin. Unë të dija personat, dija unë qarë bëja. Po kjo i thot kote, kupton ti. Unë gjësi do flasë dhe mastritin, do flasë dhe mastritin, astritin, do më tregosh dhe ti kontaktin e fundit që ke pasu me vlajn. Japim reklama dhe rikthehemi vetëm për pak minuta sërish në studio.
jemi rikthyer në studio dashur miq dhe po flasim për historinë e 50 vjeçare nga Selenica e Vlorës, Arjan Shabanaj, i cili humbi zhollë kontakti me familjen mbrëmjen e 21 prillit, vetëm përpara 3 muajve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndërkohë që regjia më ndihmon me fotot e Arjan Shabanaj, kush e një Arjan Shabanaj dashur miq të 50 vjeçar, nëse ka informacion, jeni të lutur të gjithë të kontaktoni me redaksinë e emisionit Pajgjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular, por i mund na shkruani edhe në faqen tonë Facebookut Pajgjurmë Reports TV. Ndërkohë që në studio jam me nënën, me zonjën Tefta dhe me Astritin, me vllajin, të cilët po më tregojnë dhe po më rrëfejnë gjithë historinë dhe se si i humbën kontaktet me Arjan Shabanaj. Zonja Tefta, jemi konkretisht mbrëmjen e 21 prillit që ju shkoni tek një person dhe interesoheni. Shkova te personi që do zgjidhësh deputet që a do zgjesh. Atje veta, atje gjitha vëllajin e tia, ishte ora, kur vajta unë, ka qenë ora një i natës. Po? Në vënd të plisja o qaj qujnë atë Tomi, i fola o Artur. Më tha mua jam Artur, jam... Pa kënë si ka emrat, po? Jam vëllaj atë ta Tomit, nuk jam, në tham, Tomi, jam Artur, i tha. Po? E mi të ke qenë atë ashtë, mene që ka të... Tomi në telefon, thash unë, mos ka marrë Arjanin, ma ki ka ikun vlorë. Unë e marrë, tha, ja i ma fikë telefonin, tha, për të vlajnë. Po. Edhe unë do nëshi do marrë fëmita, do i kinë vlorë, unë dhja se rrinin aty e ta me shpinë, se lenicë, ata këshin bre shpinë vlorë. Do i kinë, thaj, se po vete ora 2 i natës, tha. Më mera jo, nuse ti, mua, puna, tha, ti, ati e mi jep një suko, nuk dua unë me më të helëm, i thash unë, po mi këtë truj, mi jep suko. Po me më tha, mos e do këtë ikun vlorë, a i tha. Po. Aty vite lartë. Kur vite lartë, më fletë një pikë këtia. Po. O në natefta, në natefta i dëgjom, tha mua. Arjani më tha mua e dëgjova që i tha një shoku, tha. Pra, është, sepse është dëshmia e parë dhe vetme që ju keni. Ja, kjo se, kjo e di gjithë në njari. Një person nga Selenica, nga Selenica. Një pikë këti që do bëjt deputet. Një pikë këtia. Po. Bile e kam dhe në telefonat të që më tha. Po, pa kënësika, një person nga Selenica, ju të rëgohë... Ja, mora numërin, unë e mbajta atje, gjo. Më tha mua në natër, thamë, tha mua. Arjanin e dëgjova unë, tha me veshtë e mi, tha. Po. Edhe i tha një personi. I tha që edhe unë do vite në Vlorë me ca shokë. Do vite unë në Vlorë me ca shokë. Mirë të keqen, në aty unë e vite lartë. Vite lartë, vetët të një lokal ati, i thash nga atu, Arjani erdi, tha i që në fillim që piuna, a, ty e në polici unë. Se... A ju e pas këni gëdhira atë natë? U e gëdhiva unë, vetë, në firë. U vetë më i në vërpazar, ujë në shi. Po, po tërë natën, moj tërë natën. I qartë, ju besoj. Marë këtë në telefon e mora që më përpara këtë. Kjo ishte roje në vlorë, roje në vlorë në hotel aty. I qartë. Po, po Astrit, ha më i ma, tha këmi. Ka qenë ora 12 natë që e ka marë këtë unë. Tha shumë këtu këtu, o mam, tha mua, që i e që më ndurë, tha. Në atë moment kalojmë makina dhe partiz Pritani. Demokratike. Po, se te ajo tel që jam una... E qartë. Duke je... nga rruga, mi fjallë. Se jam në një qëndër të atë jo tel. Se i e që më ndurë, tha mua, i këfli gjumë, tha, se shkuon 50 makina, tha, kuj në lungomarja. Që i kanë shëshëruar, e qartë. Jo, 50 makina në lungomarja. Do ven, do hanë, do pina ndejta, dhe Arjani do vejtë e mua, se kuj e ka shpina të jafë të lungomarja. Do vetë flëtë e mua, tha, da marë unë flutur në telefon për të shoqen, e do të temë, tha. Sepse edhe Astrit nuk e mendon të që... Ja, o Astrit i thashun, ja ku është. Astrit thashun sa i kam ledu kocë ka të sonde. Moj mu fiksua për temë, mu bë dhe kur u futa të porta, për da që besom, si nën, mu bë, të, kam botin unë, botin e ke para vëllin time, mu bë si kur të botin, tha moja kam një ti këtu, tha dhe një kam këtu, tha. Që si e kuptoj, jeni nën nga... O nëna, ato që mendo nëna për mua, thot a i paft për vete. Po mua këshu, i thashon këtu, këtu të keqe nëna, po, ti thuj që atë duesh. A, ty vete në polici. Bënë denoncimin. Vajta në polici, ishte ora 4 fikës në polici. E mëgjezit. E mëgjezit që unë, e gëdhiva për jashta. Me vaksine, me tensione, sësi bridhja e shiu binte, u bëra, vetë atje gjete dy policë. Njeri dodi për jashta, qarë e dodi së mori pjesa i. Kurse kjo tjetër si ishë puna këtu këtu, më tha mua kur të mush 24 orë. Bëj denancimit ashtë se vajti më njëzë, ishë ora 4. Ajde nesë, tha në orë 7. I qartë, janë regua procedura, du të kalu 24 orë. I ka të bëftë nëna, erda në shpi. Mora zura bukën, se bëja të psit madhe, bëja të psit madhe, që rrinim 4-5 ditë nuk bëja unë, edhe me bante aji, ere më me të po. Tha shumë do vikë në avlora, do shikojit mitingun,
Çam to pasaj kam meeting. Se tenes me nis meeting në Vlorë. Në Vlorë me nis meeting. Meeting në qytetin e Vlorës. Orën 11. Edhe me atë shpres ikni. Ai mund. Që do kthej në shtëpi. Kemi një kuzhinë për jashtë, luva dhe atë kuzhinën. Mersha me punë. Ne çfarë të bëja? Vajti ora 7-8. Deri në 8 unë mbarova kuzhinë, e lashe bukën fut sopës për të ardhur edhe vetëm polici. Bëra denancim. Denancim kështu që këtu. E shkruajtja i ka unë erdha në shtëpi. U dha mitingu, syt ky kishte dërguar 4 djem. E qartë. Djalin e tij, djalin mund të ishte po, në mitingun e qytetit të Gjorës. Mitingu përmbyllës, po. Su duk në miting ai. Pra, nuk është parë në miting djalin. Nuk u duk në miting. Në qytetin e Vlorës. Jo. Në miting nuk u duk. Në votime nuk herdi. Bëri 6 vjet të tijati, ato 2-3 ditë nuk herdi. Iku kjo punë. Iku kjo pjesë. A, sot e hënesë, të të sot... Kaluan ditët, kaluan javët? Kaluan ditë e kaluan javë, edhe i thashën këti më më rastrit, ja ku, ku është kjo punë, veja të keqen në najote. Nuk ka, unë po e them e të madhen, pa marësi që e them këtu në studion tënde, po? Nuk ka shtetë. Nuk ka shtetë, nuk ka polici. Munë një me pak naqën nga policia. Ta diqë këta edhe kam thënë dhe e theme të madhen. Sepse, sepse atë nate, po t'ishte ashun, djali im do ishte kapur qatë nate. Qatë nate që e thash, dhe sa herë të keqe nëna, që veja ditë për ditë në polici, që interesohesh po edhe kush tërës... futet në lafet në gojnë e Selenicës, që është t'ikësh natën, jo ditën, Zënja Tefta, edhe, e kuptoj, i qartë. Dhe gjokë të, momenti që djali ju shlarë. Edhe Tefta ka ardhur 15 vjetë që në atë Selenicë, 15. E qartë. Edhe jam sot 73 vjetë që në atë Selenicë. Por, të lute, momenti që djali ju shlarguar nga shtëpia, nuk ka pasur para me vete, përveç 3.000 lekë të vjetra. Po. Një telefon i cili ishte i prishur dhe ndoshta po, mund këtë rënë bateria, po, po. Mjet identifikimi ka pasur me vete? Jo, asnjë gjë. Asgjë. Edhe njëre kujtojmë çfarë kishte veshur, t'japim rrobat, një pal rrobat. Veshi tuta të zeza. Një pal tuta ngjyrë të zeza, po. Të grisura pak të gjurë, nëse tuta të zeza, një pal atlete me çavija kështu. Atlete, po. Një bluzë me vi këtu. Po, me bluzë sportive, çfarë ngjyre? Bluzë deve, deve isha, deve me një vi këtu. Po, me një vi këtu. Ne mbante një kapele. Po, po. Kapelen, a i pati kapele gri, jo, kapele një akështë edhe në kësaj. Kapele, kishë mbaruar mitingu. Në pazar, jo. Në pazar, ma dha mua kapele dhe ma futi të gjepi patës madhe. Kapelen e ti. Dhe, i dha dhe mori kapele. Po, mori kapelen me logon e partisë bravo, demokratike. E qartë. Bravo, ashtu. Që ajo kapele, kur kanë ardhur informacione të kënin, nuk ka qënë. Ju, e keni ju në shpijat kapele. Jo, e kemi në. Mëndi që ne kemi trajtuar Tefta dhe Astrit historin e djalit e Arianit. Këtë mua betë maroj unë këtë. Po, po, më të rëgo. Atë kapele, tha shuku do të mbaj unë këtë si, e bëri palë këshu dhe ma futi mua në gjep dhe mori atë kapele. Tani, për saj përket, për gjaket, kishte gjaket atlas të holë. Po nga këto sportive të holë. Sportive edhe për 2 minuta larkë e kishim neve atë. Edhe unë sa herë veja të keqe në na, ditë për ditë në polici, ikë se e ke gatuan të lullëzim basha. Gatuan për lullëzim bashën. Gjitë me përjashim 2-3 policat, të tjerë të përshin ikë se gatuan për lullëzim bashën. Kurse njëri më tha mëjë, ku të punon djali ty? Më ka qenë një Arian, më tha mua që ka qenë në Llogora. E, nuk të vjen turp ty, më tha mua, vjen këtu ti kërkon Arianin. Arianin ta hidhe në deta dhe në sereta. Po, kush e vret Arianin, më tha mua, kush është... Arianin është kështu është, nuk kam merë këtë në telefon, nuk dua më urkla, unë tha, kjo mua më ka umë vlajta. Po pra, sepse... Mua më ka umë vlajta, s'dua më urkla, unë tha. Unë dua të më gjendë të vlaj. Jo, kështu e po këtje, kaq. Dërko... Iku, iku u bë votimet, marruan votimet. Në bas votimeve, filluan pasaj në zirin një gjë tjetër. Deri tani, tani, s'kan që atonë më. Shfutu kush e di në i vëndton edhe nuk të regojnë. Qarë për Selenica këto gjëra bënë. Unë të keqe në najote, e hodha atë. Pasaj them dhe këtë. Po. Them dhe këtë. Iki a Arianit, nuk deshit të më të regojnë të mua. Se? Po, dhe di a i, unë se di. Jo, qëfar dyshoni unë si nënë?
Qa do dyshon? Orë deta, orë deta. Parë që a i largohen në këllë thonë? Era e parë me pëta thash dhe njerë, vetëm kur vajti në atë, në që vajti në kësa milë, që vajti në punë. Po pra, por... Po ju nuk nashi unë po shotë të gjybe. Po pra, në momenti që ne kemi folu me policinë, ku kemi dhënë informacionet, në ashtën që Arjan ishte larguar disa e të tjera. Ja, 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 jo më të ke qenë... Shtu ishim të shkruaj, kur ka vajtu rëmë të shefi krimeve? Shtu ka qenë shkruar, është të mëte, se dhe ju vende kemi para. Jo, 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 kur ka vajtu në të shefi krimeve, kështu. Ka bërë një polis në Romsi. Aha, e ka bërë kush e ka bërë, po temi që... Nuk do nda që mirë me mua, i thashon. Se unë jam në, nuk s'kam pëse t'i shtoj gjërat kot. Jo, e kuptoj, po ndoshta nga denoncimi që keni bërë njëherë për para nga frika, se nuk ishe lidhu me djalin prej 4 ditve, a i merë denoncim i mirë fillë. Po jo ta bërë 5 serë, të ka i kur 5 serë nga shtia. Pra është era e parë që djalin e nga shtia. Era e parë më të keqen, era, mo jo, era pra dhe ikja e këtia, se sa e një në na fëmijën e prindri fëmijën, nuk ke një asë një. Se keni jetuar gjatë me Arjanin. Aty, aty, po prindri e një fëmijën, pa tjetër. Ke fëmijën dhe të? Kam, dy. Të të rojë, qaj ke djale vajzë? Djale dhe vajzë, po vazhdojnë. Të t'i fajzë zoti, po sa i njëti ata, dhe ti e disë qëfar është dëmshurie e fëmijës. Prandaj, nga që jam vetë nënë, prandaj ju pyë, ju them sa e që qëfar dëshoni? Dhe gjohë tu, unë dëshojtë, në momentin që mua i më tha, nëna do të shtë bakë tejta, kjo i jakë shu ishte rruga, bakë tejta, tha se do të shtipi njerëzi dhe për vetën e ti i ku erë. Furtun, nuk donte që unë të adia se ku do shkonte kjo njeri. E qartë? Nuk donte që unë të adia se ku do shkonte kjo, që ka ikur, me këta shokë, të gjithë në shokë të ashtu që ka ikur, këta ka ikur me bodyguard ta. Ka ikur me shë... A ka pasur kamera në biznise private? Nuk ka kamera, para atje. Ditën që vajta unë... Po, ja, ta të gjujtë Astritit të lutën. Që vajta tek shefi krimeve në Vlorë, që bëra këto denancime të gjitha. E qartë, për humbje në Vlajt? Filim ishtë vajta në spital, për të parë, se mos kishtë ndojnë gjithë të keqe. E qartë, po? Edhe më thënë në spital nuk ka asgjithë. Nuk ishte, nuk figuronte. Da, ty shkojnë tek në polici, tek rajoni policisë në Vlorë. E qartë, po? Merë shefi krimeve, bëra denancimin, i thash, tani i thash, atje ka kamera. Se gjirat ishin të fresë këta. Nuk ka kamera, vetëm qimi kishte kamera. Qimi ta e ka vetëm sa për dyqanin tim. Po miro, tani, ka kamera. Ti tha, më thot shefi krimeve. Ti më thot mua, zdo në mësosh neve? Që proceset, qa do ndjekim neve? E kupton? E qartë. Ti si e ekspert për këtë punë? O, dhe ta, në gjotë ke qenë anë ajote. Denancimi, kjo e ka bërë të tretëre ditës, të shefi i krimeve. E qartë, unë përshu keni bërë denancimi në polici. Tre ditë denancimi që bëra unë të kaj në Romsi, në e se ti se nje, unë edhe kam të bëjme të. E kishë lëna ti a i dhe merë mua në telefon, krye tre dite, polici. Tha mua, ka ardhë gjë Arjani në shpi? Mua më thua ti të shumë ka ardhë Arjani në shpi, po të kisha ardhë Arjani, unë do vija me gjithë Arjani një të shumë. E to shja ja, mere një nashi, ka nga burë, mere një kuaj kini. Të shumë, unë ua kërkoj juve, ju ma kërkoni mua, i të shumë. A ty e vetën policijore, po ty së të vija rëndi, të shumë që më thua mua, të shumë që këtu, këtu. Qarë po bënoj, urgentisht i të shumë tja bëshefit krimevet. Pyës baban e kryetarit të Partisë Demokratike. E kam gjithon. Si, me i mënqëra. Po kush ishte personi fundit? Personi fundit që e kishte par Arjani? E pa të zdim njëve. Po, atë di atë unë. Se a unë asë një, shlindur dhe zhvitur në selenit. O, dhe ta, nuk tregon asë një. Mua më thot një shofer, më thot një shofer. Qëftë edhe nga shokët, nga mishtë, e ti që... O, zëmrajime, më thot, nuk e ashu njeri, më thot njeri. Qëfar të thot shoferi, zënja tefta? Më thot, o tefta, thot, kemi dhe vajtja ardhje me të. Më thot mua dëgjo. Po pa i kur makina ta, pa adhu lurëzimi nuk e di, e pas e shkatë e filani, tot, erdi më foli. Më tha të qaj qujnë atore. Po pak rëndësika e më. Babush, po babush, më tha, urdhro. Do mjafë një cigare, më tha ta, se e kam njën ka ushin në shpisa, Arjani e pinte me të dredhu cigare. Me të dredhu cigare, në qartë, po? Ashtu, jo. Unë nuk di që kemë burkë, ashtu, unë ja merja duanin, e merë të na i butin. Pra, ju më të rëgoni që djali nuk ka pasur konflikte ma skënd. Po, në ashtë konflikte, s'kemi konflikte ma e motën. Jo, po pra. S'kisht, a i do të gjithi putë. Ka qeni djali regu, duke është larguar asë njëherë nga shpia. Jo, ma zëmrajme. I kishtë në babu shmjep një cinga. Mënyrën se si a i është shprehur të kju ditën e fundit, qëfa roba shkishte veshur, që la dhe darkë nga ti dhe do këthesh nga mitingu ta konsumonte, nuk tje përshtype që a i do largohesh.
nga shtëpia. Shumë keqe nëna. E bëri pjatën, gati e mështolli me letra alumine. Ndërkohë, i vetmi person, i vetmi person ose Lenic, ka qenë një fëmijë juaj që ka treguar se e kam dëgjuar që ai do largosh drejt Vlorës atë natë. Vetëm kaq dini, më shumë ju nuk dini. Ndërkohë që informacionet që mbërritën në studion e emisionit pa gjurm zonja Tefta dhe Astrid ku ne trajtuam si histori, në fillim ishte pikërisht si ishte parë në qytetin e Vlorës. Informacion që u kalua më njëherë policisë u verifikua por nuk u gjet asnjë gjurmë Arianit tek një pyll i sodës. Jo, më ndërkohë informacioni tjetër. Po, një person tjetër me probleme me shëndetin mendor. Që nuk ka lidhje. Jo, Ariani nuk ka pasur probleme me shëndetin mendor. Ndërkohë informacionet e tjera që mbërriten në studion e emisionit pa gjurmë, na sollën pikërisht këtu në kryeqytet. Ku dyshohet se Ariani ishte parë njerëz të cilët janë bazuar vetëm tek fotot që ne kemi publikuar të Arianit dhe pretendojnë se e kanë takuar Arianin në Tiranë. Po sa të vërteta janë ende nuk e dim. Ende nuk e kemi verifikuar, prandaj jemi në studio këtë pasdite. Që janë takuar me një person dhe dyshojnë që ai mund të jetë Ariani. Këta që kanë por ne ende nuk e dim të vërtetën. Ne kemi përgatitur një material, do ta japim pikërisht dhe me këto pista ku dyshohet se mund të jetë parë Ariani me shpresën që edhe sot ne mund të ndiqemi, dikush mund të na ndihmojë me informacione, unë u bëj thirrje gjithë teleshikuesve të Report TV, qoftë anonim të dashurmiqi, nëse keni informacion për Arian Shabanaj, për këtë 50 vjeçar nga Selenica e Vlorës, qoftë anonim, lidhuni me redaksinë e emisionit pa gjurmë për të mësuar të vërtetën. Kjo nën të mësoj të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e djalit të saj në këto 3 muaj. Por ndjeki materialin dhe rikthehemi në studio. Tre muaj nga zhdukja e Arian Shabanaj, ende asnjë gjurmë për 50 vjeçarin nga Selenica e Vlorës. Nëna e tij, Tefta Shabani, ditë më parë, ndërsa foli për pa gjurmë në një lidhje telefonike, tha se i biri u zhduk mbrëmjen e 21 prillit, ndërsa doli në shesh për të marrë pjesë në mitingun e Partisë Demokratike. Pa kohë më parë, kur ky rast u bë publik në program, mbërritën disa informacione, një prej të cilëve se ishte parë në Tiranë. E ndërsa një tjetër, në pyllin e sodës pranë hekurudhave në qytetin e Vlorës. Kam qenë në aftir. Po? Tek hyrja tek ku është bërë, ku po bëhen punimet aktualisht. Po, tek ish Shqiponja, prafësisht. Në shesh ish Shqiponja. Po. Dhe aty rastësisht qëndroj, unë boria po pisja në fakt për autobus, po shikonde, pa prejtë autobus, më tha mua, jo tha, a ke ofertë të në telefon, a ke telefon po kam, i thash, a ke ofertë, kam, mori një numër, dhe ka fol, i ka thënë, jam në Tiranë. I thash në i moment, nga je, i thash, nga jugu, tha, po nga i thash, nga jugu jam dhe vetë, i thash, ta nga Vlora. Nga Vlora, emër? Nuk e pyeta për emrin, dhe me thamë, po? Sepse vetëm bi emrin, më përmendi mi emrin, këtë mbi emër. Shabanaj. Po, të pjesa sive dhe të pjesa e buzës, do me thënë, me sa shikoj, do me thënë, dhe këtë foto, me ngjasoj, sepse vetëm si është ishe pak apeli. Ka një informacion të rëndësishëm, dyja pasi është zhdukur, pikërisht këj 50 për vjeqar, është një zotri, e ke në linjë telefonike, e ka parë mbrëm, me të njëtën nga apele që shikojmë në foto, duke u futur të këpylli sodës, në Vlorë. Këtë zotri në kam parë ke stacioni ujtë, këshinat e tenat, unë jam një pompis që pomboj këtu. Po? Edhe ky kishte një telefon dorë. Po? Atë kapele, 2 metrë i gjatë, kostumin jo, këtëri këtë kuqe që këni dhjera të ju, ishte me si kostum, seksualisë si kapelja. Një kostum? Po, këtë roba. Gjakavendo atlas. E, si atlas kështu, po? Gjakavendo. Po? Edhe i këte, kishte telefonin në dorë, kishte ora 5 e mas ditës. Dje pas dite, rreth orës 17. Dje pas dite në orës 5, vati dhe me rëntu, kësie, prap, vazhdoja prapë telefonin në dorë. Dhe shikon të si a vitur, kësu si të meku. Stafi e emisionit kontaktoj me njëherë me komisariatin e policisë Vlorës, ku nëna ka bërë dhe denoncimin për zhdukjen e të birit, për cilja i këti informacioni që mbërriti live në studio, bëri që një grupi gatshëm i policisë të nise i drejt pyllit të sodës, vend në të cilin, u dyshua se mund të fshihej 50 vjeçari. Verifikimet në teren nuk gjetën asnjë gjurmë të 50 vjeçarit, ndërsa për familjarët ai ende rezulton i zhdukur. Informacioni fundit që mbërriti në studion e emisionit pa gjurmë, atë pasdite që ishim të dyja së bashku në një lidhje, një zotri pretendoi se e kishte parë djalin tuaj Arian Shabanaj tek pylli sodës në Vlorë, në qytetin e Vlorës. Ndërkohë që ne jemi lidhur me policinë,
e qytetit të Vlorës, ku policia ka dërguar grupin e gatshëm pikërisht në këtë zonë për të bërë verifikime, por nuk ka gjetur asnjë gjurm të djalit tuaj, pra Arjan Shabanaj. Po, se jemi rikthyer në studio. Ndërkohë që do të pyes zonja Tefta, më tregove që brëmi 21 prillit përpara se të vinte edhe kryetari i Partisë Demokratike në Selenicë, ty të erdhi djali dhe të tha takova guzhinjerin. Po. Ndërkohë, pasumbje se djalit je lidhur me atë guzhinjer që ti ke dyshuar? Po ti je unë se ku të guzhinjer, ku të je? Jo, atë që dyshohet ti që mund të ketë takuar. Po, më dëgjo Teftën këtu. Po. Unë mora shefin e krimeve. Jo, e lëm shefin e krimeve. Jo. Ku guzhinjer ti dyshove që mund të kishe takuar? E mora. Po ku e di unë është këtu? Jo, më the që unë dyshoj që mund të ketë takuar. Mos është ai ide, prandaj po them këtu. Po, pra, mora shefin e krimeve. Nga Velipoja, guzhinjeri nga Velipoja keni fjalën. Jo, Velipoja jo, në gjithë Lalzit. Te gjiri Lalzit. Po. Tani mora shefin e krimeve dhe i them këtu këtu këto që ta shtyja. Po. Ai më tha mua do çoj 3 inspektor. Por të pyetur. Në gjitin e Lanxit që të kontrollojnë gjithë kuzhinat. Po. Dhe do të kthej përgjigje. Nuk më ka kthyer përgjigje. I bëj telefonat, nuk më ngrë telefonin. Ndërkohë që nga të gjitha informacionet që kanë mbritur në familjen tuaj, qoftë në kuadrin e thashë themeve, sepse Astridi thotë, të gjitha ato informacione un kam bërë të pamundur t'i verifikoj dhe nuk kam gjetur asgjë për vllajin. Asgjë, nuk është asgjë. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Por disa mund të kenë treguar që ndoshta Ariani ku niset për një punë harron një punë tjetër, është karakteri i Arianit kështu, ideali tuaj? Po, është. Që ndoshta ai mund të ardhë vërtet në Tiranë apo në jug ka zënë një punë. Dëgjoj tani, dëgjoj. Do të dërgoj 3 inspektorë ta që të kontrollojnë gjirin e Lanxit. Më thot tani se këta familja e familja jonë të keqen nëna, po? Është familje dëshmori. Kan 10 dëshmorë. I qartë, i qartë. O zonja, dëgjoj këtu. Jo i dua. Tani që të gjithë që janë, dëgjoj, që të gjithë që janë, janë me Partinë Socialiste, kanë qenë të gjithë të gjithë. Por i lëm partitë, e kuptoj, e kuptoj. Ju keni qenë seri partitë, çe duam partitë ne. Mo ta kam këtu, po, muhabetin, po, që ore. Mirë, zonja ti ta partitë unë motra. Jo, e lëm të qenë të plasë. Do të rëgoj ta 3 inspektorta që të kontrollojnë në gjirin e Lanxit. Do është ta më kështë filluar puna aty, nuk e marë përgjigje. Dhe themo të eftë, dhe themo të inë në Arjani, ta të tjap lajme të mira, po lajme do të tajap ty ta jo Astritit. Ky, shefi krimeve. Unë uroj, zonja Tefta, sigurisht, unë uroj që djalit jetë shëndoshe mirë, të ndodhe të diku. Ndoshta mund jetë pikrisht ajo që ju dëshoni që... Telefoni është prishur, s'ka numra dhe... Qa bëri mujtë do të që edhe pse është 50 vjeç harron të marrin telefon. Vinte kjo, vinte kjo që e donte këtu në Tiranë. Rrinte na 5 ditë, na 6 ditë. Pra jeni lidhur edhe me vajzën që vinte, rrinte në Selenicë. Rrinte. Ajo s'kishte informacion. Jo, ajo tani kaloi virusin e kaloi rënd. E qartë, na tregon këtë historinë. I thashë, e di se është puna Viola, do mbetemi shok bashkë. Astrid, po është histori që nuk... Që është mbyllur, pra ata janë ndarë, që mos... Ajo, nuk kat... ka kam atje mua betin, mojt keqen, o ti, dë gjo këtu. Po. Tani kë, kur që të e mori 2 muaj, ajo në shpinë e saja. Po. E mori, e bajti që të filonin punë këtu në Tiranë. Po, e qartë, po. Kë, të keqen, nëna, këtu nuk të the, nuk t'i them do të këtë mua bete. Jam në studio këtu, më dëgjoj. Po live jemi, ndiqemi nga të gjithë tani. A po jo, nuk të them dot. Dua të t'i them një këtu. Po çfarë do i thuash më një anti ç'a? Po gjithsesi, Astrid, ju keni folur me vajzën. Mendoj shko, ai me këtë që bashkëtonte, ç'a ti themi gjëra siç ashtu. Me këtë që jetonte, bashkëtonte. Po. Kjo thoshte që më konsumonte shumë lek. 30.000 lek, 40.000 lek në ditë, edhe mendoj se vende i lose bigjoz. Ja kjo është. Kjo është. Pse ç'a më mirëtuaj ta mëm siç ashtu ti çe do. Po, ja them një, pse do t'ja them. Si, mendonte ajo, e kupton. Që mund të luante bigjos. Do të thamë të ketë hyrë në një borx, e mendoni këtë gjë? Jo, jo, borx jo, borx s'kishte fare. Jo, duke luajtur bigjos mund të hysh. O ti. Thoshte ajo them. Ajo, dyshoni ju. E. Po, më dëgjoj mua. Më dëgjoj mi llafet mirë. Do të gjej patjetër. Mua, unë një vajzë vetëm kam dhe nuk mi ka asur asaj, po ajo bëri shuqy ka ata fëmit i ka mirë. Po çat çan na duhen ato tani do na bësh llafe të tjera ne tani. Po tani. Këtë punën e këtij që thua ti, punën e bigjozit. Kurë që ashtu i thash, i thosh ja kaq asaj, të keqe nëna, ti, Viola, je ke vuajtur. Po. Je vuajtur. Kur ta nisësh në mëngjes atë, vetë të kërkoj punë, do të japësh 2000 lekë, të pi një kafe dhe të breth me këmbë të kërkoj punën. Brodhës su puqa, tërë më në fund më thotë mua që unë këtu, këtu, të të kam... I të shumë si e vogël ti, e more burrin në Tiranë, të shumë në Tiranë, duhet të jetë që të shumë... Sa ko që ndroj djali juaj në Tiranë? 2 muaj e gjysëm. 2 muaj e gjysëm, nuk funksionoja lidhje, unë danë. Arjani u këthyre në shtëpi.
Arjan, unë ta kërë zuri virusja, unë ta ka mua betin këtu, që... Kjo, që të të kjo, puna e bigjozit. Në ndaj do të shetë. To është ajo, them jore. Unë e kuptoj, zënja teta është nën, nuk e pranon që ndoshta djali mund t'jetë marë, pikrish me të lojrat e fatën, mund t'i duaj për bigjoz. Tim, se ndoshta mund t'jetë marë, të të për diti që kjo ati... Po mirë, ne po ja themi si pistë. Gjithsesi. Ne po e themi si si këto janë dyshime, nuk dihet e vërteta, nuk dihet e vërteta, këto janë thjesht dyshime. Ne po ta themi si futur në Tirana, i mos është futur në rrugën, se këta shok që e morëm ajo deta, mund të jenë kriminal, mund të jenë ajdutur, mund të jenë si të themi moralist, mund të jenë kumargji, mund të jenë çdo gjë. Nuk ishte shok të tillë ai ti. Ai nuk ishte shok të ti. Jo, të keq e ku. Ta guzhunjerët që thotë kjo që ai pesë shok do të gjeni kontakte të këtyre miqve të shokëve. Ai pesë shok që kishte numrat telefonit që ka punuar në Velipoj, tek Gjiri Lazi. Jo, pata na kanë marrë të gjithë nën telefon. Ju kanë marrë, pra ju keni kontakte me ta njerëz. Malzina mori italiani, në Malzina morin telefon. Ne na kanë marrë këtë. Dhe kanë pyetur për Arjan. Ai edhe një nazëm më mori Genci mua. A i Velipoj. I qartë, po. Po që të gjithë, më që të gjithë. Të gjithë janë interesuar. Të gjithë. Dhe askush nuk ka informacion. Arjani nuk ishte numra telefonin, po kështë numra telefonin të mëdhenje, moj motra. Po nuk është avi atje tani. Nuk ishte këshuaj, moj, po se ishte njëri, ishte djarë me pesë shokë. Po kjo, në ashti, do themi neve, po bëgjës klose dhe... Po tani, këto janë mendimet që ta kjo që bashketohet. Dyshime, po gjithësi, pas 21 prillit, a i nuk ka pasur kontakte me vajzën e fjallë. Jo, jo, jo. Kishte 4 muaj me atë, kishte lidhje fare me atë. Jo, la, i tha, gjose ish puna. Unë tha, divorc nuk kam, i tha, e kam të bërë divorcin. Me bashkëshorten e parkush dhe babaj një djali. Një djali që kam, tha, e kam 22 vjeç, tha, të martuar, tha, nuk më bjem qaf, nuk i bjem qaf, tha. Ti e nën me dy fëmijë, tha, me djali, me vajsa, djali, tha, ti e keme të kshuta, se ka kaluar depresion, tha. E qartë, po? Ti mëndje, da keq, unë erda atje në një 2 muaj e gjusëm, tha, ti vete, që pa rije 3 orë, tha. Unë nuk jam gollovari yti, tha, Arjani. Pati, po, nuk funksionoj, e qartë. Jam Arjan Shabani, i tha, dhe unë, tha, tua të gjithë një njëri si vetja, mos më birë me qafi, tha, Arjani, asë unë ty, tha, asë i mua. Ti da keq mëndje gjithë mona atje, tha. Ta një të kapi dhe virusi, ta kalove dhe virusin gjindje të rënd, ta moshriti, jenë të një bërë daullë, tha. Unë nuk të ashtu do të, do që ndrojmë shokë bashkë, tha, do rrimë shokë. Vetën miqë? Vetën miqë, po. E qartë? Ha, që te unë bëllë mua betë, e mirë Arjani, tha jo. Ta një atë e këshi marë policia, në faktë. Në pyetje, në momenti që bëdë denoncimi dhe humbje. Ajo ta një ka ikur dhe ka shkuar në kësa mirë. Po që anë duhet ajo në rëzikë? Po pak në cikarë, nuk anë duhet jeta e asaj zonjë, në cishë mërë që keni pasu kontakte. Nuk më interesonë, me të mua vinte keqë për vetë atime. Vinte aty, i thoshe Arjan të keqen mami, po që adi bëqa... Ata nuk undanë se janë ndarë me dhunë. I qartë, ata janë ndarë si miqë. Por gjithësi, unë do t'ju mbaj edhe në pjesën e fundit, realisht me shpresën që do vini informacione, ndërkohën do t'ja preklama, sepse më komunikojnë dhe gazetaret në WhatsApp për një informacion që kam britur sërisht në qytetin e Tiranës, por nëse kemi të bëjmë me Arjan Shabana, apo me ndonjë tjetër person, nuk e di. Në ndikim sërisht këshillat e biznesit dhe shumisht dhe rikthehemi në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumish dhe po flasim për 50 vjeçarin nga Selenica e Vlorës, Arjan Shabana, i cili u largua dhe humbi zhollë kontakti me familjen mbrëmjen e 21 prillit të këtij viti. Kanë kaluar 3 muaj dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Arjan Shabana, ndërkohë që mua regjia më ndihmon edhe një herë me fotot e 50 vjeçarit me shpresën se dikush mund ta ketë parë dhe unë në këtë moment i bëj thirrje gjithë banorëve të Selenicës, nëse e dinë të vërtetën se çfarë mund të ndodhur mbrëmjen e 21 prillit pikërisht në Selenicë me Arjan Shabana, anonim të lidhen me emisionin pa gjurën, pasi ky 50 vjeçar, që është babai një djali 22 vjeçar, ka humbur kontaktet, nuk dihet asnjë vendodhje, ndërkohë që momenti që është larguar nga shtëpia ka pasur të veshur një paltuta ngjyrë të zeza dhe një bluzë sportive, ka dalë së bashku me nënën e tij në qendër të Selenicës, pikërisht në mitingun përmbyllës së Partisë Demokratike në 21 prill dhe largohet dhe humb kontaktet, ndërkohë shumë informacione mbritën në familje tek nëna e tij, informacione që kanë mbritur dhe në studion e emisionit pa gjurën, por ne ende nuk kemi një gjurmë të 50 vjeçarit Arjan Shabanaj. Zonja Tefta, unë uroj dhe shpresoj që ai të jetë shëndoshë diku, të jetë shëndoshë mirë. Mos ka ndodhur asgjë e keqe, pasi më the që në fillim të programit që unë dyshoj që atë mbrëmje dyshova që ndoshta mund të ketë ndodhur diçka e keqe me fatin e Arjan Shabanaj. Ato që mendoj unë, mendon nëna, i mendon për veten e saj. E qartë.
Por duke e njohur mirë karakterin e djalit, i cili nuk ka pasur konflikte me askënd, ka qenë një njeri i qetë në zonën ku jetonte në Selenicë, i dashur, i donte të gjithë, i putë të gjithë, i donte të gjithë. Harronin portën hapur na një. Arjan Shabani më thosh mua flet me portë hapur se s'kam bërë gjë. Edhe unë, edhe tani që ka i kur Arjani portë hapur, unë s'mi keni menduar ndonjëherë, duke ditur edhe ju Astri që jeni mirë vllain tuaj, karakterin, tipin e tij, që mund të jetë larguar, mund të ndodhet brenda territorit të Shqipërisë. Edhe pse u bë kjo? Kjo gjë u bë nga puna. Kjo nuk shkruante në një mesaj keq për partit. Po? E, se për partit nuk të vrëti, a i shkruante thjesht për këtë që do zgjidhë, shkruante që është një djali i mirë, këto edhe mi lexonte dhe mua. Shkruante? Në, në këshu në telefon. Në telefon dhe banë, në Facebook. Në Facebook, në rrite sociale, pra rëstonte opinionet e ti kundrejt personave të cilët kandidonin në atë kohë për Partinë Demokratike. Po mi, deri këtu s'ka asgjë të keqe. Nuk ka gjë. Çfarë mendoni ju? Ndoshta nga këto opinionet, nga këto statuse që ai ka postuar. Mos këto e mendon kjo. Mos bënoj sherr të çastit tash unë ti Partia Socialiste apo Partia Demokratike, jo ti po. Shuku e ka menduar unë atë. Do ishte marr vesh. Nëse do kishte ndodhur diçka atë mbrëmje. Po, nuk u morë. Se shefi krimeve, dy shefat e krimeve. Po, po, Astrid. Në Vlorë, më thanë, ne kemi ikur të fundit. Se kemi qenë atë natë, kemi shoqëruar lulzim bashën. Po. Se ka shteti që duhet ta shoqëronin. E qartë. Dhe në Selenicë nuk ka ndodhur asnjë gjë. Mbas Selenicës ta. Mbas daljes nga Selenica, nuk dim gjë. Nuk kam gjallë në Vlorë. Vetëm këtë kam, nëse më shfiksuar aty. Në Selenicë nuk ka ndodhur gjë, më thanë. Selenicë nuk ka ndodhur asgjë atë. Nuk tha shefi kë. Selenicë tha, Lubënj tha, Armen tha, Peshkëpi tha, Llakatun ne i kemi mbledhur me pëllëm tha. Zonat. Që nuk kemi po, nuk kemi asnjë gjë tha. Ndërkohë janë banorë nga Selenica që thonë e kemi parë në Tiranë ose shokët e kanë parë në Tiranë. Po, janë dhe, po sot tot ai nesër e kthen. Një djalë. Po. Erdi edhe, më thot mua që këtu në Natefta tha jo, më tha filani, tha që e kam parë dijet e komiteti. E qartë, po? Po. Sa erdi ai djali, i dola për para unë edhe mora i qesë karamel dhe do vea të shpia. A i u pa taks, jo, s'di gjë. E kuptoj. Ndërkohë se po shkojmë edhe drejt fundit, nuk dua t'ju mbaj gjatë sepse do niseni edhe drejt qytetit të Vlorës dhe padyshim që dua ta mbyll me një mesazh. Do ta nis me ju Astrid. Nëse Arjani është shëndoshë mirë, ndodhet ndoshta në jug të Shqipërisë, në veri, është sezon turistik, mund të ketë filluar punë. Ka duar të marri si çka ndodhi kur jetonte emigrant në Itali. Po ne gëzojmë që ai të jetë shëndoshë mirë, një telefonat që jam shëndoshë mirë edhe. Asgjë më shumë. Ashtu jetë të vazhdoi siç e ka jetën e tij. Dhe ko, me djalin jeni lidhur me nipin, kontakte me fëmijët nuk, me djalin nuk ka. Jo. Me asnjë kontakt. Jo. Ndërkohë një mesazh me ju dua ta mbyll zonja Tefta. Një mesazh. Çfarë mesazhi do të them unë? Për Arjanin. Arjani e di se çfarë nën e ka që për telefonat i thoshja gjithmonë, të keqe nën Arjan. Nuk dua as lek as gjë, shqy që kam ty mirë, dua kokën tënde një, dua edhe telefonatën që jam mirë dy dhe le ta bëj jetën ku ti doj qefi atia. Dhe nuk kë e qartë. Asnjë gjë. Unë uroj me zemër që Arjan Shabana të jetë shëndoshë mirë. Ta kem të mirë, të bëj jetën ku të doj, mos ti virën edhe në qofë se që shiton asa. Si ka ecur, është gjallë, duhem ta kemi gjallë. Kjo është e rëndësishme, pasi gjërat e tjera rregullohen. Portën e ka të hapur, çdo gjë e ka të ngritur, mos të mendoj pra, unë gjithnjë i thoshja, mos mendoj pra asgjë. E uroj. Të ke qenë nëna. E uroj, zonja Tefta, e uroj me zemër që ai të jetë shëndoshë mirë, dhe ndoshta mund të njoftohet për emisionin që vepron në pajgjumë dhe të reagoj. Ju falenderoj. Ju falenderoj që u pata këtë vazdite. Se unë ngrihem në mëngjes dhe i them Arjan, ku të gjinën a këngët e tua? Më këndonte në brapli, na këngët më të bukura. Thosha, pse s'u bëre këngëtar, të ke qenë nëna. Se kishtë atë zënaj të ëmbë, naj të bukur. Qa të them unë, ke gjenë në naj them, po Arjani flisja unë, po mos këndo të pëftëna se je burë të gjonë lagja. Unë edhe në guzhinë, këtë shpa, kur punojte, unë vetëm këndoj të rëditën, ku erdi në aveli, po ja qanin më ato gratë, 10 gra. Ta shumë e kënë, kush në ka iku në esot, ja bënin. Ne qështë do bëjmë për Arjani, e kalonim tërë ditër vetëm me këngë. Arjani kështë shumë sedër të madhe, e vrisë shumë sedër. Kur më thua ti do një fjallë, më thashë mua më vretë shumë a fjalla jota, si kur ti thashë jau një gjithë vogëlë.
Ishte shumë, Mariani, dhe kur vishë, shtosh, qatë të vesh, po i nënë. Ishte shumë i lidhur me mua, jashtë mua se... A manoj të shja, unë hiqë una mua, hiqë una mua njere për gjithmonë. Unë duam të shmua, kur të vdetë shti, mos të ndodhem këtu, se nuk mund të të lëty atje të vi unë në shpi, të shjo, kur në botë. Ti ike në Greqim, ta mua vjetë dhe unë kur vija, ku vita, unë ku da gjë, këtë gjëj unë këtu në shpi. Ishte... E ta dyshim që ju mungon në këtë 3 muaj, Arjani? Ja, shmua se... Ashtë me jeni e vetme, jetoni e vetme. I thoshja, vetëm fillja atje, i thoshja, ndodha dje, mushin 3 muaj. Par dje që bar jam posimo jo dhe ta të keqe në najo, të eshe që diqme. Se jenë nën vetë. Dita e, dit lindjes që mushin 50 vjetë që i ra dit Ramazani. Po. Dhe data, dhe dita që mushi... 3 muaj humbje. 21 ishte ditë Barjami. I ta shumë, po, kjo që di kjo punë, dhe i ta shumë si vjetë. Shasë si e kuptoj. Arjani ta shumë si vjetër, a ditë Ramazani të keqen në namase të ndimonë zote si vjetër, shumë të keqen në najote. Por fatë kësisht, a ju lërgua humbi dhe nuk djetë që farë ka ndodhur me fatin e ti. Unë uroj të gjendë, ti falenderoj që u pata pas dite në studion e misionit Pa i Gjurë, ndërkoj që më kanë gjelur edhe pak minuta në dispozicion të dashumi që në duat prezentoj një kronik. Do të flasë për Artur Caren, i cili humbi zhollë kontakti me familje nga qyteti Elbasanit në 7 korik të vitit 2004. Unë du të japë një kronik, do të ambyll pikrish të pas dite me kronikën Artur Cares, pasi kanë mbëritur disa informacionit të cilat do të diskundoj me familjarët e ti, me nënën e ti, javën që vjen pikrish në studion e emisionit Pa i Gjurë. Ndish një kronikën dhe bashk takojmi sërish të nese live ora 15 këtu në Reports TV. Sofia dhe Jakupi nga Elbasani janë prindër të 5 fëmijëve. Blerimi dhe Arturi, dy fëmijët më të rritur të familjes Çarja, punonin për të siguruar ato pak të mira materiale. Kryefamiliari emigronte me sezone në Greqi. Rituali dy vëllezërve më të rritur të familjes me shumë antar ishte dalja nga shtëpia, herët në mëngjes për të shitur qese plastike në markatën e qytetit. Ora 12 në mesditë ishte orari kur dy vëllezërit hanin drekën për të nisur përsëri punën, deri në orën 16 të pasdites, kur edhe ritakoheshin për të shkuar në banes. Me pak të ardhura që fitonin nga tregtimi i qeseve dhe me sakrificën që bënin për të mbajtur gjallë shumë frymë në familje, çdo ditë e tyre ishte një mundësi më shumë për të përballuar jetesën. Sikundër çdo herë tjetër, i njëjti rituali ishte edhe në ditën e 7 korrikut të vitit 2004. Në nxegun e ditëve të nxehta, dy vëllezërit u nisën herët në mëngjes, drejt markatës së qytetit. Aso kohë e Blerimit 12 dhe Arturi 9 vjeç. Në momentin e fundit në orën 12 kur takuam, thëm do takuemi prapë se çdo gjysorë ne lishim takim që takoheshim në lan vend domethënë edhe kur nuk e pash, pyes ato, pyes një çunë aty, pyes një shok, pyes dikë tjetër, po nuk e di ti kush tha ka ik për shtëpi. Gjysha e tyre i takoi atë ditë të dy niprit, bisedoi me ta dhe më pas u largua. Ata vazhduan punën, drekuan bashkë dhe më pas u ndan nga njëri tjetri për të vijuar sërish punën. Takimi u la si gjithnjë në të njëjtën orë, 16:00. Blerimi mbërriti në shtëpi me shpresën se i vëllai kishte mbërritur para tij, por nuk e gjeti. Edhe si përfundim, mendova se ka ardhur për shtëpi kur vi shtëpi në orën 3, domethënë. Jo s'ka ardhur, çuni sot. Në di që ka ardhur shtëpi, jo s'ka ardhur. Dalim pastaj pyesim te këto familjarët tonë. Jo, këtu s'ka qenë, këtu s'ka qenë, aty. Si përfundim, u drejtuam polici, e shteti. Atje e kërkum, shteti të shi, si shtet duhet bandit ditë shka, po e kanë lanë pak në arres. Bashk me të ëmën Sofin, shkojnë tek shtëpia e gjyshes, por as atje nuk ishte Arturi. Ajo i thotë si ishte takuar më herët me ta, por më vonë nuk ishte mësuar më asgjë. Duke mos patur asnjë rezultat, familjarët bëjnë denoncimin në polici. Zorë një fëmijë, si kur qanti një zë fëmijë, që edhe sot e kësaj dite, si që pej të regoj nga fillimi, deri këtu, mu nuk më janë hesh nga mindja. Rri e i kujtoj, edhe i vuj shumë. Kam 15 vjetë që i vuj këta. Qëfar thonë taj fëmijë? Vetëm mami. Ja bënte, mami. Si me ta. E në këto direkte ndërprisnë, nuk manë mend thoshtin, kaq. Po nga zërit, duke i sigurisht e djali juaj? Asier.
Artur Çarja vinte nga një familje varfër, e për këtë arsye ishte i detyruar që të shiste qese plastike në rrugët e Elbasanit, megjithëse ishte vetëm 9 vjeç. Dyshimi i familjarëve ishte ajo e pistës së rrëmbimit. Ky dyshim pas edhe dëshmisë së një zonje, e cila ka pohuar se e ka parë të shoqëruar me një burr me qese me ushqime në duar duke i vendosur në bagazhin e makinës. Unë dyshoj që kanë pas lidhje shumë, domethënë kanë qenë grupe kriminale të këqij, kështu që e kanë rrëmbë. Por vetëm për përfitimet e tyre, edhe ai ka kaluar dorë mas dorë. Shteti duhet kishte qenë, duhet bande diçka edhe sot. E kërkoj që me kujtoj dita ditës që kalon, domethënë e kujtojmë duket kur shoh një person, për shembull që mund t'i ngjajë ti direkt më shkon mendja, o mos është ky vllai më edhe mundohem bëj një hap më parë që ta shoh mos është ky. Vetëm kur pastaj që se unë portretin aty të unë t'i parë të fytyrës, unë i kam edhe sot e kësa ditë unë i kam në menjë. I kam sigur me pas fotografinë aty të përballë, edhe vetëm unë të shi besoj dhe shpresoj vetëm ke rastësia. Zotit, i lutëm Zotit, i shala në i rastësi, sepse njerëzit nuk flasin. Edhe ato që din, ka shumë persone që din për fatin e vlajtim, për të vërtetën, ama nuk flasin, nuk e di kam frika, po ku të di unë, nuk flet njëri. Kush ka djeni edhe njerë për i lutem? Kush ka vëndore? E i birë su qoftë. Kush do të që ta ketë edhe rrugëve qoftë? Që të që ti ketë ndodhë letë t'japin një shenjë jetë për djalin? Ma këthejnë shpirtin tim. Ta shikoj dhe njerë se në ka marrë mali shumë. Me flok të zeza dhe sy të zinjë, me djegje në faqen e djathë, me një nishan në anën e majtë të shpatullës, edhe një tjetër në anën e majtë të vetullës, si shenjë dalluese të portretit të tij. Arturi ka 14 vite që i mungon familjes, duke mbajtur ende në ankth zemrat e tyre. Asnjë gjurmë lidhur me fatin e të riut, as fotot e Arturit të shpërndara në të gjitha pikat kufitare të vendit, as hetimet e policisë dhe prokurorisë së Elbasanit, apo as shpallja si e humbur, edhe kërkimi nga Interpol, nuk sollën një dritë jeshile për gjetjen e Artur Çarja.